Atleti bulgar Krase Georgjev u prit sot nga kryetari i bashkisë Elbasanit, zoti Qazim Sedini, ka kupër çollë mesazhe për rëndësinë e vijimit të investimit në korridorin e 8. Georgjev u nis nga varna e Bullgarisë në një maraton që përfshin të gjithë shtetet dhe qytetet, ka pritet të kaloj korridori 8. Në çdo qytet në Bullgari, Maqedoni dhe Shqipëria i është pritur nga kryetarët e bashkive, të cilët jo vetëm kanë përcjellë mesazhet e tyre, por kanë vlerësuar këtë nismë të Bullgarisë dhe kanë firmosur një shkresë ku kërkohet vijimi i investimit dhe rëndësia e tij. Kryetari i bashkisë zoti Sejdini theksoi jo vetëm rëndësinë e korridorit të 8, por edhe bashkimin dhe misin mes vendeve. Zoti Sejdini tha se sporti dhe kultura kanë qenë për herë parë roli e bashkimit të shteteve. Përdosh liste? Faleminderit që jeni në Elbasan. Bukurie që dojdohte në Elbasan. Faleminderit për këtë shërbim që i bën. Bukurie za të faqet u të shteteve tona. Pravite uslugat që ato pravita në celit e naši državi? Atë që e flasim për korridorin 8. Това, което се говори за 8 коридор, го правим реалност. Спорти башкон спорта съединява държавите. Това е реалитет. Това е реалност. И да бъдеш като късметлия. Протари пас коридорин 8. За да го имаме отново 8 коридор на работа. Да прочем башк. Maratonu Maku Bullgar, ndër të tjera tha se Elbasani është një qytet fantastik me njerëz të jashtëzakonshëm. Ai u shpreh impresionuar nga pritja në Elbasan. Elbasani is part of a corridor 8. That's and yes, it is important. More important though is the friendship between our countries. It's about the connection between Bulgaria, North Macedonia and Albania because it's important this individual meetings where we going through every single town and city and the warmth and the friendship people giving us is incredible. Thank you very much. Të pranishëm në këtë pritje ishte edhe presidenti i Atletikës Gjergj Ruli dhe sekretari i Federatës së Atletikës Nikolin Dionisi. Ruli vuri në dukje mbështetjen dhe rëndësinë e vazhdueshme që Sejdini ka dhënë sportit në përgjithësi. Sekretari është sportdashës. Ka qenë është nga themeluesit e klubit Elbasanit dhe elitës sportit Elbasanit. Ka qenë shefi i sportit Elbasanit. Dhe mbështetësi i sportit elitar nga kryetarët e bashkive që është për të respektuar. Georgjev do të vijojë turin e tij në drejtim të Tiranës dhe më pas të Durrësit. Në mënyrë simbolike i ka marrë një shishe ujë nga deti i Zi për ta derdhur atë në detin Adriatik për të simbolizuar bashkimin mes dy deteve.